Në mes të shkëlqimit të një feste luksoze, një vajzë e varfër ma gjepset nga tingulli I një pianoje. E shtyr nga emocionet, ajo hyn në sallë dhe kërkon të luaj para një audience mos besuese. Ajo që ndodh më pas I shndërron shikimet e përbuzjes në duartrokitje të emocionuar. Nëse ju intereson kjo histori, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe të na tregoni nga cili qytet po na shikoni. Vazhdojmë. Premtoj se kjo do të jetë historia më e mirë që do të dëgjoni në jetën tuaj. Kapitulli 1. Melodia e fatit. Tingulli I shiut që binte mbi çatit prej llamarine I sillte gjithmonë Anilës një përzierje ngushëllimi dhe ankthi. Ngushëllim, sepse zhurma ritmike e qetësonte të bien, e cila adhuronte të dëgjonte muzikën natyrale të ujit që takonte metalin. Ankth, sepse çdo stuj në Tiranë I bënte rrugët e lagjes ku jetonin edhe më të vështira, dhe rruga deri te stacioni I autobusit shndërrohej në një aventurë të rrezikshme me pellgje të thella dhe trotuare të rrëshitshme. Atë mëngjes të shtune, megjithatë, Anila nuk e kishte luksin të ankohej për motin. E priste një punë e re. E ulur në cep të krevatit të ngushtë që e ndante me të bien, Anila rregulloi uniformën e thjeshtë që ja kishin dorëzuar një ditë më parë. Një bluzë e bardhë, fund I zi deri te gjunjët dhe një përparse diskrete. Asgjë shumë ndryshe nga punët e tjera të përkohshme që kishte gjetur muajt e fundit, por kjo në veçantë I sillte një shpresë tjetër. Agjencia e punësimit e kishte bërë të qartë se familja Gjoni ishte një nga më tradicionalet e Tiranës dhe të punoje për ta, edhe pse për disa javë mund të hapte dyrë të rëndësishme. Anila e dinte se kishte nevojë për ato dyrë. Prej 2 vitesh që kur kishte mbetur vetëm, çdo ditë ishte një betejë për të siguruar që Lira, e bija, të kishte të paktën gjërat bazike. Lira. Vajza ishte shtrirë pranë saj, ende në gjumë, me flokët gështenjë të shpërndarë mbi jashtëkun e hollë. Ishte vetëm 5 vjeçe, por sytë e saj mbanin një thellësi që Anila nuk arrinte ta shpjegonte. Ishte sikur fëmia kuptonte më shumë nga bota se sa duhej, sikur mbante kujtime të diçkaje më të madhe, diçkaje që shkonte përtej fëmijërisë së thjeshtë dhe lojrave në oborrin e ngushtë ku jetonin. Anila I kaloi dorën butësisht nëpër fytyrën e së bijës, duke ndjerë një shtrëngim në zemër. Si ti shpjegonte një fëmije se do t'i duhej të kalonte gjithë ditën vetëm, e mbyllur në shtëpi, ndërsa ema punonte në një festë luksoze në anën tjetër të qytetit? Pastaj erdhi telefonata. Telefoni I vjetër I kuzhinës ra në 6:30 të mëngjesit dhe Anila u përgjigj me zemrën që tashmë I rrite fort. Ishte përgjegjësja e agjencisë, zonja Drita, me zërin e thatë dhe të drejtë për drejtë si gjithmonë. Dadoja që do të kujdesej për Lirën kishte anuluar në momentin e fundit. Grip I fortë, temperaturë e lartë, e pamundur të vinte. Anila ndjeu se iku toka nën këmbë. Nuk kishte njeri tjetër. Fqinja që e ndihmonte ndonjëherë ishte me pushime. E motra jetonte shumë larg. Dhe ta linte Lirën vetëm ishte absolutisht e pamendueshme. Zonja Drita pshertiu në anën tjetër të linjës, një pshertim e ngarkuar me padurim. Tha se Anila duhej ta zgjidhte këtë punë, sepse familja Gjoni nuk toleronte vonesa, e aq më pak mungesa. Ishte festa e ditëlindjes së djalit të tyre, një ngjarje e rëndësishme, dhe ekipi ndihmës në kuzhinë duhej të ishte I plodh. Anila gëlltiti pështymën dhe bëri të vetmen gjë që mund të bënte. Pyeti, me zërin që gati I shuej nga turpi, nëse mund ta merrte të bien me vete. Premtoi se Lira do të rrinte urtë, e fshehur, se askush nuk do ta merrte vesh që ishte aty. Pati një heshtje të gjatë nga ana tjetër. Pastaj, përgjigjja erdhi e ftohtë dhe pa rreth e rrotull. Për sa kohë që vajza nuk dukej, për sa kohë që qëndronte plotësisht jashtë syve të tjerëve, ishte e lejuar. Por nëse diçka shkonte keq, Anila do të mbante përgjegjësi. Kur mbylli telefonin, Anila u ul në karrigen e kuzhinës dhe mori frym thellë. E dinte se po rrezikonte gjithçka. E dinte se kjo mund t'i kushtonte punën pa e filluar akoma. Por nuk kishte zgjidhje tjetër. U kthye në dhomë dhe e zgjoi Lirën me kujdes, duke I shpjeguar se sot do të ishte ndryshe. Sot, ajo do të vinte bashkë me maman. Lira hapi syt ngadalë dhe buzëqeshi, pa e kuptuar plotësisht se çfarë donte të thoshte kjo, por e lumtur që do të ishte pranë së ëmës. Autobusi që I çoi deri në lagjen e bllokut ishte plot e përplot. Anila e mbante Lirën për dore, të shtrënguar pas anës së autobusit, ndërsa qyteti kalonte para dritares së avulluar.
Lira shikonte gjithçka me një kuriozitet të heshtur, duke vëzhguar rrugët që bëheshin gjithnjë e më të pastra, shtëpitë gjithnjë e më të mëdha, makinat gjithnjë e më me shkëlqim. Ajo nuk tha asgjë, por Anila e dinte se çfarë po mendonte e bija. Ishte një botë tjetër. Një botë që ato e njihnin vetëm nga larg, përmes vitrinave dhe ekraneve të televizorit. Kur zbritën në lartësinë e rrugës Ismail Qemali, Anilës ju desh të ecte edhe 3 bloqe të tjera derisa arriti në adresën e duhur. Vila ndodhej në mes të një trualli të madh, e rrethuar me mure të larta dhe porta hekuri të punuara. Kishte roje sigurie në hyrje, burra me kostume të errëta që i pan të dyja me atë përzierje indiference dhe dyshimi të rezervuar për ata që qartësisht nuk i përkisnin atij vendi. Anila tregoi dokumentin e identifikimit të dhënë nga agjencia, shpjegoi se ishte aty për të punuar në festë dhe u lejua të hynte nga ana anësore, ku ndodhej hyrja e shërbimit. Shtëpia ishte edhe më e madhe se sa e kishte imagjinuar Anila. 2 kate, dritare të pafundme, kopshte të përsosura me bimë që dukeshin si të gdhendura me dorë. Gjithçka aty merrte frym nga paraja, tradita, pushteti. Anila e shtrëngoi dorën e Lirës më fort, sikur donte ta mbronte nga gjithë ajo pasuri, ose ndoshta të mbronte veten nga ndjenja e papërshtatshmërisë që rritej me çdo hap. Në kuzhinë i priti një grua e shkurtër dhe energjike e quajtur Zana, e cila komandonte ekipin ndihmës me dorë të hekurt dhe zë të qerë. Zana e pa Lirën me një shprehje mosmiratimi të menjëhershëm, por Anila e priste këtë. Shpjegoi shpejt situatën, përsëriti se vajza nuk do të bënte probleme, se do të rrinte urtë, e fshehur. Zana rrotulloi syt, por tundi kokën në shenjë pranimi. Tha se kishte një dhomë në fund, ku mbanin çarçaf dhe peshqir. Lira mund të qëndronte aty, por të mos dilte për asnjë arsye, të mos bënte zhurmë, të mos ekzistonte. Anila e çoi të bien në dhomën e vogël në fund të një korridori të ngushtë. Ishte e vogël, me pak dritë, me erë sapun i pluhur dhe naftalin. Kishte një dritare të vogël që shikonte nga obori i pasëm dhe një pirg çarçafësh të palosur në një rraf. Anila u gjunjëzua para Lirës dhe ia kapi fytyrën e vogël mes duarve. Ju lut, me sytë që i shkëlqenin nga lotët e përmbajtur, që të ishte një vajzë e mirë. Të qëndronte aty, urtë, duke luajtur vetëm. Të mos dilte për asnjë arsye. Lira u pajtua, serioze, sikur e kuptonte rëndësinë e situatës. Anila i puthi ballin së bijës, i la një qese me biskota dhe një shishe të vogël me ujë, dhe doli nga dhoma me zemër të thyrë. U kthye në kuzhinë dhe u zhyt në punë. Festa do të fillonte pas dite dhe kishte 10 detyra për t'u bërë. Anila ndihmoi në përgatitjen e tabakave me kanape, organizoi enët, pastroi gota kristali që dukeshin se vlenin më shumë se gjithçka që ajo zotëronte. Koha kaloi shpejt, mes urdhrave të bërtitura, tenxhereve që zjenin dhe erës së ushqimit të shtrenjtë që përgatitej. Anila përpiqej të mos mendonte për Lirën, vetëm në atë dhomës të errët. Përpiqej të besonte se e bija do t'i bindej. Por Lira ishte vetëm një fëmijë. Dhe fëmijët, sa do të bindur të jenë, kanë një kuriozitet natyral që flet më fort se çdo premtim. Në fillim, Lira qëndroi urtë siç kishte premtuar. Luajti me gishtat e saj, shpiku histori në kokë, shikoi nga dritarja e vogël kopshtin jashtë. Por pak nga pak, një tingull filloi ta thërriste. Ishte një muzikë e largët që vinte nga diku në shtëpi. Të qeshura, biseda të gjalla, tingëllima e gotave që përplaseshin. Dhe pastaj, diçka më shumë. Një melodi. E butë, por e pranishme. Si një pëshpërim që depërtonte nëpër mure, duke e gjetur Lirën pikërisht aty ku ishte. Vajza u ngrit nga pirgu i çarçafëve ku ishte ulur dhe vuri veshin të dera. Muzika u bë më e qartë. Ishin nota të shkëputura, të paorganizuara, sikur dikush po provonte një instrument. Por për Lirën, kjo ishte magjike. Ajo e njihte atë tingull. E njihte nga një vend i thellë, nga një kujtim që i dhimbte dhe e ngrohte në të njëjtën kohë. Ishte pianoja. I njëjti tingull që dëgjonte kur babai i saj ishte gjallë, kur ai luante në lokale të vogla dhe e merrte me vete, duke e ulur në prehër ndërsa gishtat e tij kërcenin mbi tastier. Lira hapi derën ngadalë. Korridori ishte bosh. Bëri një hap jashtë, pastaj një tjetër. Askush nuk u shfaq. Muzika vazhdonte, duke e thirrur, duke e tërhequr si një fije e padukshme. Ajo e ndoqi korridorin, kaloi nëpër kuzhinë duke u fshehur pas pirgjeve të kutive dhe rafteve. Askush nuk e pa.
Të gjithë ishin shumë të zënë. Dhe atëherë arriti në salonin kryesor. Lira ndaloi në hyrje, e fshehur pas një përdeje të rëndë, dhe ajo që pa e la pa fjalë. Saloni ishte i pamas, me një tavan shumë të lartë dhe një llambadar gjigant kristali të varur në tavan. Kishte 10 njerëz, të gjithë të veshur me rroba që dukeshin si të dala nga një revistë. Gra me fustane të gjata dhe me shkëlqim, burra me kostume, të gjithë duke biseduar, duke qeshur, duke mbajtur gota shampanje. Dhe në qendër të gjithçkaje, duke dominuar dhomën si një gjigant druri ilustruar, ishte pianoja. Një piano me bisht e zezë dhe vezulluese, aq e bukur sa lirës i erdhi të qante vetëm duke e parë. Dhe atëherë ai u shfaq. Një djalë i ri biond, i gjatë, me një buzëqeshje të lehtë dhe sy të çelët. Duhet të ishte rreth të 20-tave dhe kishte diçka tek ai që tërhiqte vëmendjen. Nuk ishte vetëm pamja, por mënyra se si njerëzit ktheheshin kur ai kalonte, si të gjithë dukej se donin të ishin pranë tij. Ai eci drejt pianos me sigurinë e dikujt që e kishte bërë këtë mijëra herë, u ul në stol dhe rregulloi gishtat mbi tastier. Kur filloi të luante, i gjithë salloni heshti. Melodia që doli nga ai instrument ishte ndryshe nga gjithçka që Lira kishte dëgjuar ndonjëherë. Ishte e trishtuar, por e bukur. Ishte sikur çdo notë mbante një peshë, një histori, një mall. Lira ndjeu diçka të lëvizte brenda në gjoks. Një emocion aq i madh sa nuk dinte si ta emërtonte. Ishte sikur ajo muzikë po i fliste drejt për drejt asaj, duke i thënë gjëra që ajo nuk i kuptonte, por që kishin kuptim të plotë. Ajo nuk mundi të përmbahej. Doli nga pas perdes dhe filloi të ecte drejt pianos. Hapat e saj ishin të vegjël, por të vendosur. Kaloi nëpër sallon duke kaluar mes të ftuarve, të cilët filluan ta vinin re praninë e saj. Pëshpërimat filluan të përhapeshin. Vështrime habie, konfuzioni, përbuzjeje. Kush ishte kjo vajzë? Nga kishte dalë? Pse ishte aty, e veshur kaq thjesht, në mes të një feste kaq të sofistikuar? Pianisti i ri vazhdonte të luante, ende nuk e kishte vënë re. Por Lira po afrohej gjithnjë e më shumë. Kur më në fund arriti te pianoja, ajo ndaloi pikërisht pranë tij dhe priti. Priti derisa muzika mbaroi, derisa nota e fundit jehoi nëpër sallon dhe u shpërb në heshtje. Djali hapi syt dhe shikoi poshtë. U habit kur pa vajzën aty, kaq afër, duke e parë me ata sy të thellë dhe serioz. Ai buzëqeshi, pa e kuptuar mirë se çfarë po ndodhte. Atëherë Lira foli. Zëri i saj ishte i butë, por i prerë. Ajo tha, me gjithë pafajësinë dhe guximin që vetëm një fëmijë e zotëron, se donte të luante edhe ajo. Salloni shpërtheu në murmura. Disa qeshën duke e marrë këtë si një shaka pa krip. Të tjerë u indinjuan. Si guxonte kjo fëmijë të ndërpriste festën? Kush mendonte se ishte? Një grua me fustan blu, me flokët të mbledhur në një topuz elegant, komentoi me zë të lartë se kjo ishte një absurditet, se dikush duhej ta largonte atë vajzë menjëherë. Por pianisti i ri nuk qeshi. Ai e shikoi Lirën me vëmendje, duke vënë re diçka që të tjerët nuk e shihnin. Kishte një sinqeritet në ata sy, një lidhje të vërtetë me muzikën. Ai kujtoi kur ishte fëmijë, kur muzika ishte vetëm për të ndjerë, para se të bëhej për të bërë përshtypje. Atëherë ai bëri diçka që askush nuk e priste. U ngrit nga stoli, e kapi Lirën për dorë me delikatesë dhe e ndihmoi të ngjitej. E rregulloi në stol, duke i vënë një jastëk që të arrinte tastierën. Salloni heshti plotësisht, të gjithë duke vëzhguar me një përzierje shoku dhe kurioziteti. Lira shikoi tastierën për një moment të gjatë. Gishtat e saj të vegjël qëndruan pezull mbi të, duke u dridhur lehtë. Dhe pastaj luajti notën e parë. Tingulli që doli nga ajo piano nuk ishte teknik. Nuk ishte i përsosur. Por ishte i vërtetë. Lira filloi të luante një melodi të thjeshtë, diçka që dukej se vinte nga brenda saj, nga një vend që as ajo vetë nuk e dinte se ekzistonte. Ishin nota që babai i saj luante zakonisht, të transformuara nga kujtesa fëmijërore në diçka të re, diçka të pastër. Dhe i gjithë salloni ndaloi së marri frym. Njerëzit që më parë qeshnin, tani ishin të ngrirë. Melodia e Lirës ishte e ngarkuar me emocion. Çdo notë dukej se tregonte një histori humbjeje, dashurie, malli. Ishte muzikë e luajtur nga shpirti, jo nga duar. Dhe ishte e pamundur të mos prekeshe. Kur Lira mbaroi, heshtja ishte shurdhuese. Askush nuk dinte çfarë të thoshte.
Vajza hoqi duart nga tastiera dhe shikoi pianistin e ri, i cili ishte pranë saj me sytë që i shkëlqenin. Ai ishte qartësisht i prekur nga diçka që nuk arrinte ta shpjegonte. Pastaj erdhën duartrokitjet. Filluan ngadalë me 1 ose 2 persona, por shpejt u përhapën. I gjithë salloni duartrokiti lirën. Nuk ishte një duartrokitje e edukuar, kortezie. Ishte e sinqert, e emocionuar. Disa njerëz kishin edhe lot në sy. Pikërisht në atë moment u shfaq Anila. Ajo kishte dëgjuar zhurmën, bisedat e agjituara në kuzhinë për një fëmijë që kishte hyrë në sallon. Zemra i rahu fort. Vrapoi atje dhe ngriu kur pa lirën të ulur në piano me të gjithë që e shikonin. Paniku e pushtoi. Kaloi sallonin me vrap, duke kërkuar falje me zë të lartë, e turpëruar, e dëshpëruar. E kapi lirën për krahu, e tërhoqi nga stoli dhe filloi ta tërhiqte jashtë. Lira nuk e kuptoi. Shikoi të ëmën me konfuzion, me trishtim. Kishte bërë diçka të gabuar? Kishte shkelur fjalën? Donte vetëm të luante, vetëm të ndjente muzikën përsëri. Anila doli nga salloni me të bien, duke injoruar vështrimet, bisedat e ulta, peshën e gjykimit që binte mbi të. U kthye në dhomën e vogël në fund, mbylli derën dhe u shem. E mbajti lirën në krah dhe qau, duke kërkuar falje, duke thënë se nuk duhej të kishte ndodhur kjo, se tani do ta humbiste punën, se ishin në telashe. Lira përqafoi të ëmën dhe qau edhe ajo, por nuk e kuptonte arsyen e gjithë atij trishtimi. Kishte qenë kaq bukur. Muzika kishte qenë kaq e bukur. Atje në sallon, pianisti i ri vazhdonte të qëndronte pranë pianos, i menduar. Nuk arrinte ta hiqte atë sken nga mendja. Mënyra se si Lira kishte luajtur, emocioni i pastër që dilte nga ato nota. Ishte diçka që ai nuk e ndjente prej shumë kohësh. Diçka që teknika e përsosur dhe vitet e studimit në një farë mënyre ja kishin shuar. Ai shikoi përreth, duke parë të ftuarit që po ktheheshin të bisedat, të shampanja, sikur asgjë të mos kishte ndodhur. Por për të, diçka kishte ndryshuar. Ajo vajzë e panjohur kishte zgjuar diçka të fjetur brenda tij. Një kujtim se pse kishte filluar të luante piano, para se gjithçka të bëhej për performanca të përsosura dhe pritshmëri të familjes. Ndërsa festa vazhdonte, ndërsa Anila qante e përqafuar me lirën në fund të shtëpisë, dhe ndërsa pianisti i ri qëndronte aty, i humbur në mendime, diçka ishte mbjellë. Një farë e vogël, e brish, por e fuqishme. Dhe kjo farë, pa e ditur askush ende, do të ndryshonte fatin e të gjithë atyre në mënyra që asnjëri prej tyre nuk mund ta imagjinonte. Kapitulli 2. Akordet e zemrës. E diela zbardhi e vrenjtur në Tiranë, me atë lagështi të rëndë që dukej se ngjitej në lëkurë dhe e bënte gjithçka më të vështirë. Anila u zgjua para se të linte dielli, si gjithmonë, por këtë herë gjumi kishte qenë i trazuar, plot me makthe se do të humbiste punën, se nuk do të arrinte të paguante qiran, se Lira do të mbetej pa bukë. U ngrit ngadalë për të mos zgjuar të bien dhe shkoi në kuzhinë të përgatiste një kafe të hollë, ekonomike, që duhej të zgjaste gjithë javën. Ende nuk e kishte marrë telefonatën që i druhej aq shumë. Telefonatën nga agjencia që do t'i thoshte se shërbimet e saj nuk ishin më të nevojshme, se familja Gjoni ishte i ndinjuar nga episodi i një dite më parë. Anila shikoi telefonin e vjetër në mur, sikur mund ta bënte të mos binte vetëm me forcën e mendimit. Kishte nevojë për atë punë. Kishte nevojë dëshpërimisht. E vërteta ishte se mbrëmjen e kaluar, pas incidentit në sallon, Anila kishte pritur më të keqen. Pasi kaloi orë të tëra e mbyllur në dhomën e vogël në fund me lirën, duke ngushëlluar të bien dhe duke u përpjekur të kontrollonte panikun e saj, Zana kishte trokitur në derë. Anila hapi derën duke pritur të pushohej nga puna në çast, por për habin e saj, përgjegjësia e kuzhinës i tha vetëm se mund të shkonte në shtëpi. Asgjë për pushimin nga puna. Asgjë për atë që kishte ndodhur. Vetëm një vështrim i ashpër dhe një tundje koke. Anila mori gjërat e saj dhe doli nga hyrja e shërbimit me lirën për dore, pa e kuptuar mirë se çfarë kishte ndodhur. Në autobusin e kthimit, Lira kishte qëndruar e heshtur, duke parë nga dritarja me atë shprehje të largët që Anila e njihte mirë. Ishte e njëjta shprehje që vajza kishte kur mendonte për të atin. Anila e dinte se të luante në atë piano kishte prekur diçka të thellë te Lira, diçka që ajo vetë nuk arrinte ta prekte apo ta shëronte. Muzika kishte qenë gjithmonë lidhja më e fortë mes Lirës dhe babait të saj, dhe Anila ndihej e pafuqishme përballë kësaj. Arbeni.
Vetëm duke menduar emrin e tij, Anila ndjente një shtrëngim në gjoks. Ai kishte qenë muzikant, autodidakt, i apasionuar pas asaj që bënte edhe pse kur nuk kishte marrë mësime formale apo diplom konservatori. Luante në lokale të vogla, në festa të thjeshta, ndonjëherë në rrugë kur parat ishin shumë pak. Nuk ishte një jetë e lehtë, por ishte e ndershme dhe ai e donte çdo notë që luante. E donte edhe më shumë kur lindi Lira. Që foshnjë, vajza reagonte ndaj muzikës në një mënyrë të veçantë. Pushonte së qari kur dëgjonte piano, buzëqeshte kur Arbeni luante për të, përplaste duart e vogla në ritmin e këngëve. Kur Lira ishte 3 vjeçe, Arbeni filloi t'i mësonte. Jo në mënyrë të strukturuar, jo me metoda apo partitura. Thjesht e ulte të bien në preher, i drejtonte gishtat e saj të vegjël mbi tastet e organosë vjetër që kishin në shtëpi dhe e linte të ndjente muzikën. Thoshte se teknika mund të vinte më vonë, por ndjenja duhej të vinte e para. Dhe Lira mësonte shpejt. Shumë shpejt. Ishte sikur ajo tashmë e dinte, sikur muzika ishte një gjuhë amtare që vetëm duhej kujtuar. Por pastaj erdhi ajo ditë. Dita kur gjithçka ndryshoi. Arbeni po kthehej në shtëpi pasi kishte luajtur në një lokal në zonën e ish uzinës Enver. Ishte vonë, gati mesnatë. Ndodhi një aksident. Një kamion pa kontroll, një përplasje e dhunshme dhe brenda pak sekondash gjithçka mbaroi. Anila mori lajmin me telefon në mes të natës dhe ndjeu se toka i rëshiti. Nga një moment në tjetrin u bë nën beqare vetëm në botë me një fëmijë 3 vjeçar për të rritur. Lira nuk e kuptoi mirë se çfarë kishte ndodhur. Anila u përpoq t'i shpjegonte butësisht, duke i thënë se babi kishte shkuar në një vend të largët, se nuk do të kthehej më. Vajza qau, por ishte shumë e vogël për të kuptuar përhershmërinë e kësaj. Për javë të tëra, pyeste kur do të kthehej babai, kur do të luante piano për të përsëri. Dhe çdo pyetje ishte si një thik në zemrën e Anilës. Më e keqja ishte kur Lira pushoi së pyeturi. Pushoi së foluri për të atin. Pushoi së luajturi këngët që ai kishte mësuar. Organoja e vjetër mbeti në një cep të dhomës, duke mbledhur pluhur, dhe Anila nuk pati guxim ta shiste, edhe kur parat ishin dëshpërimisht të pakta. Ishte lidhja e fundit fizike me Arbenin, prova e fundit se ato vite lumturie kishin qenë të vërteta. Dhe pastaj, të shtunën, Lira kishte luajtur piano për herë të parë në 2 vjet. Jo në organon e vjetër të shtëpisë, por në një piano madhështore me bisht, para 10 njerëzve të pasur dhe të rëndësishëm. Dhe kishte qenë e bukur. Edhe me gjithë frikën dhe turpin, Anila nuk mund ta mohonte se kishte qenë e bukur. E bia kishte luajtur siç e kishte mësuar Jati, me zemër, dhe kjo i kishte prekur njerëzit në një mënyrë që asnjë teknik nuk do të mund ta bënte. Telefoni ra. Anila gati sa nuk e rrëzoi filxhanin e kafes. Shikoi aparatin sikur të ishte një gjarë për gati për të sulmuar. Mori frym thellë, fshiu duart në përparse dhe u përgjigj, duke u përgatitur për më të keqen. Por zëri në anën tjetër nuk ishte i zonjës drita nga agjencia. Ishte mashkullor, i ri, i sjellshëm. Djali u prezantua si Genti Gjoni dhe Anilës ju deshën disa sekonda për ta përpunuar. Ishte ai. Djali i ri që kishte luajtur piano në fes. Djali i familjes. Genti tha se do të donte të bisedonte me të, nëse ishte e mundur po atë mëngjes. Nuk ishte për punën, e siguroi ai, duke vënë re tensionin në zërin e Anilës. Ishte për diçka tjetër. Për Lirën. Për muzikën. Ai donte të dinte më shumë për vajzën, se si kishte mësuar të luante në atë mënyrë. Anila hezitoi, e hutuar, pa e kuptuar mirë se çfarë po ndodhte. Por pranoi. Genti tha se do të kalonte nga shtëpia e saj brenda një ore. Kur mbylli telefonin, Anila mbeti në mes të kuzhinës duke u përpjekur të kuptonte. Pse djali i një prej familjeve më të pasura të Tiranës donte të vinte në lagjen e varfër ku ajo jetonte? Çfarë donte me Lirën? Mos ishte ndonjë lloj problemi? Ndonjë ankesë formale? Zgjoi të bien, i përgatiti një qumësht të thjeshtë me oriz për mëngjes dhe i shpjegoi se do të kishin një vizitë. Lira pyeti kush, dhe kur Anila i tha se ishte djali i pianos, sytë e vajzës u ndriçuan në një mënyrë që ama nuk e kishte parë prej shumë kohësh. Genti arriti në kohë, duke drejtuar një makinë që me siguri vlente më shumë se sa do të fitonte Anila në disa vite.
Ai parkoi në rrugën e ngushtë mes makinave të vjetra dhe motorëve të ndryshkur dhe doli I veshur me rroba të përditshme por qartësisht të shtrenjta. Disa fqinje pan nga dritarja, kurioz. Nuk ishte e zakonshme të shihej dikë si ai aty. Anila e priti në derë, nervoze, duke kërkuar falje paraprakisht për thjeshtësinë e shtëpisë. Genti buzëqeshi me atë mënyrën e tij të lehtë dhe të sinqertë dhe tha se nuk kishte asnjë problem. Hyri, përshëndeti Lirën me një tundje koke të dashur dhe u ul në karrigen që I ofroi Anila. Biseda filloi ngadalë. Genti shpjegoi se nuk kishte pushuar së menduari për performancën e Lirës. Tha se kishte diçka në atë muzikë, diçka që e kishte prekur thellë. Donte të kuptonte nga vinte ajo, si një vajzë kaq e re, pa arsim formal, mund të luante me kaq emocion. Anila hezitoi në fillim, por pak nga pak filloi të tregonte. Foli për Arbenin, se si ai ishte muzikant, se si kishte mësuar Lirës që e vogël. Foli për aksidentin, se si vajza kishte pushuar së luajturi pasi humbi të atin. Dhe për herë të parë që nga ajo ditë e tmerrshme, Anila qau para dikujt që nuk ishte Lira. Qau nga malli, nga lodhja, nga vetmia. Genti dëgjoi gjithçka në heshtje, me një shprehje dhe mshurie të sinqertë në fytyrë. Kur Anila mbaroi, ai qëndroi I heshtur për një moment duke përpunuar. Pastaj shikoi Lirën, e cila ishte ulur në divan e përqafuar me një kukull të vjetër, dhe e pyeti nëse I kujtoheshin këngët që I mësonte babai. Lira tundi kokën, me turp. Tha se I kujtoheshin disa. Se ndonjëherë, kur ishte vetëm, përpiqej të kujtonte notat, por ishte e vështirë pa një piano të vërtetë. Atëherë Genti bëri propozimin që do të ndryshonte gjithçka. Tha se do të donte të luante me Lirën përsëri. Jo para njerëzve të tjerë, jo në një festë. Vetëm ata të dy, privatisht, në dhomën e muzikës së vilës. Tha se kishte diçka te ajo vajzë që ai duhej ta kuptonte, diçka që kishte zgjuar tek ai një pasion për muzikën që kishte qenë I fjetur prej vitesh. Genti shpjegoi se kishte studiuar piano që në moshën 6 vjeçare, me mësuesit më të mirë, në shkollat më të mira. Teknika e tij ishte e përsosur, repertori I tij I gjerë. Por në një moment, muzika kishte pushuar së qeni për të ndjerë dhe ishte bërë vetëm për të bërë përshtypje. Për të luajtur në mënyrë të përsosur në evente sociale, për të ruajtur traditën e familjes, për të përmbushur pritshmëri. Por Lira luante ndryshe. Luante me shpirt. Dhe Genti donte ta mësonte këtë përsëri. Anila nuk dinte çfarë të thoshte. Një pjesë e saj e mendonte këtë si një çmenduri. Një djalë I ri I pasur që donte të kalonte kohë me vajzën e saj të varfër? Çfarë do të thoshin njerëzit? Çfarë do të mendonte familja e tij? Por një pjesë tjetër, ajo që shihte sytë e Lirës që shkëlqenin nga shpresa, e dinte se nuk mund t'ia mohonte këtë të bijës. Atëherë Genti u kujdes ta qetësonte. Tha se do të fliste me të ëmën, se do t'ia shpjegonte situatën. Se do të kërkonte leje për të përdorur dhomën e muzikës në oraret kur shtëpia ishte bosh. Se gjithçka do të ishte diskrete, e respektueshme. Dhe më e rëndësishmja, se Lira do të kishte akses në piano sa herë të donte, pa pasur nevojë të fshihej, pa frikë. Anila ende hezitoi, por ishte Lira ajo që vendosi. Vajza u ngrit nga divani, shkoi te Genti dhe e pyeti, me atë zërin e saj të vogël por të prerë, nëse mund të luante vërtet në pianon e madhe përsëri. Genti buzëqeshi dhe tha po, se mundej. Dhe më shumë se kaq, se ai do të donte shumë të mësonte edhe prej saj. Kështu filloi një misi e pamundur, e ndërtuar mbi çeist fildishi dhe nota muzikore, mes dy botëve kaq të ndryshme, por të bashkuara nga gjuha universale e muzikës. Seanca e parë u zhvillua 3 ditë më vonë, një të mërkur pas dite. Anila e çoi Lirën në vil, por këtë herë hyn nga dera kryesore. Genti I priti personalisht dhe Anila vuri re se disa punonjës shikonin me kuriozitet, por askush nuk tha asgjë. Genti kishte autoritet aty dhe vendimet e tij respektoheshin. Dhoma e muzikës ishte një dhomë në katin e dytë, me mure të veshura me dru dhe rafte plot me partitura të vjetra. Pianoja qëndronte në qendër, e ndriçuar nga drita e butë që hynte nga një dritare e madhe. Ishte një Steinway, shpjegoi Genti, një nga pianot më të mira në botë. I kishte përkitur gjyshit të tij, I cili gjithashtu ishte muzikant. Lira hyri në dhomë me sy të zgurdulluar, duke ecur ngadalë drejt instrumentit sikur të ishte në një vend të shenjtë. Genti e ndihmoi të ngjitej në stol, rregulloi lartësinë dhe u ul pranë saj.
Pastaj e pyeti se çfarë do të donte të luante. Lira qëndroi në heshtje për një moment duke menduar. Pastaj tha se donte të luante këngën e shiut. Genti e pyeti se çfarë ishte kjo dhe Lira shpjegoi se ishte një këngë që babai i saj e kishte krijuar, e frymëzuar nga tingulli i shiut që binte në çatin e shtëpisë. Ishte e thjeshtë, por e bukur. Dhe atëherë Lira filloi të luante. Gishtat e saj të vegjël kërcenin mbi taste me një lehtësi natyrale, duke krijuar një melodi që vërtet tingëllonte si shi. Pika të buta në fillim, pastaj më të forta, pastaj duke u qetësuar përsëri. Ishte poetike, ishte vizuale, ishte emocionuese. Genti mbeti i magjepsur. Jo vetëm me muzikën, por me mënyrën se si luante Lira. Nuk kishte hezitim, nuk kishte frikë nga gabimi. Ajo thjesht ndjente dhe e përkthente atë në tinguj. Kur muzika mbaroi, Genti duartrokiti i impresionuar sinqerisht. Pastaj ishte radha e tij. Ai luajti një pjesë klasike, Chopin, të ekzekutuar me përsosmëri teknike. Notat ishin të sakta, ritmi i patëmedh. Por kur mbaroi dhe shikoi Lirën, vajza kishte një shprehje të menduar në fytyrë. Genti e pyeti se si ishte dukur. Lira u përgjigj me sinqeritetin brutal të fëmijëve. Tha se kishte qenë e bukur, por dukej e trishtuar. Genti u habi. E trishtuar? Ishte një vals, duhej të ishte i gëzueshëm. Por Lira këmbënguli. Tha se notat ishin të sakta, por se ndjente një trishtim në to, sikur Genti nuk ishte i lumtur ndërsa luante. Kjo e goditi Gentin drejt për drejt. Ishte e vërtetë. Ai luante në mënyrë të përsosur, por pa gëzim. Muzika ishte bërë një detyrë, jo një kënaqësi. Dhe një fëmijë 5 vjeçar e kishte vënë re këtë brenda pak minutash. Genti e pyeti Lirën se si mund ta bënte ndryshe. Vajza mendoi pak dhe pastaj i sugjeroi të luante duke menduar për diçka që e bënte të lumtur. Genti u përpoq, por ishte më e vështirë se sa e imagjinonte. Kishte kaluar kaq shumë kohë duke u fokusuar në teknikë sa që kishte harruar si të ndjente thjesht. Lira atëherë pati një ide. I kërkoi të luanin bashk, në të njëjtën kohë, në të njëjtën piano. Gentit ju duke çuditshme në fillim, por pranoi. U ulën krah për krah dhe Lira filloi me këngën e saj të shiut. Genti e shoqëroi duke improvizuar, duke u lënë të udhëhiqej nga ajo që ndjente në moment në vend që të ndiqte ndonjë rregull apo strukturë. Dhe diçka magjike ndodhi. Muzika që krijuan së bashku ishte e papërsosur teknikisht, por ishte e bukur. Ishte e gjallë. Ishte e vërtetë. Genti ndjeu diçka brenda tij që nuk e ndjente prej vitesh. Një gëzim i pastër, pothuajse fëmijëror, i të bërit muzikë thjesht për kënaqësinë e të bërit muzikë. Kur mbaruan, të dy ishin duke buzëqeshur. Anila, e cila kishte qëndruar në dhomë duke pritur, kishte lot në sy. Ishte si të shije të bien të rigjente një pjesë të vetes që kishte humbur. Seancat u bën të rregullta. 2 herë në javë, Genti dhe Lira takoheshin në dhomën e muzikës. Anila qëndronte gjithmonë pranë, ndonjëherë duke punuar në shërbime të vogla pastrimi që Genti këmbëngulte t'i paguante veç mas, herë të tjera thjesht duke pritur, duke qepur ose duke lexuar një revistë të vjetër. Me kalimin e javëve, miqësia mes Gentit dhe Lirës u rrit. Ata jo vetëm që luanin bashk, por bisedonin, qeshnin, ndanin histori. Genti tregonte për fëmijërinë e tij të privilegjuar por të vetmuar, për presionin e vazhdueshëm për të qenë një gjoni, për pritshmëritë e familjes. Lira fliste për baban, për kujtimet që kishte për të, se si muzika e bënte të ndiej pranë tij përsëri. Dhe pak nga pak, Genti filloi të ndryshonte. Mënyra e tij e të luajturit u bë ndryshe. Më e lirë, më shprehëse. Ai filloi të kompozonte këngët e tij, diçka që nuk e kishte bërë kurrë më parë. Dhe Lira gjithashtu ndryshonte. Bëhej më e sigurt, më e folur, më e lumtur. Muzika po i kthente dritën në sytë e vajzës. Por jo gjithçka ishte harmoni. Brenda vilës kishte vështrime mosmiratimi. Punonisit komentonin me zë të ulët për situatën e çuditshme. Një fëmijë i varfër që luante piano me djalin e pronarëve? Kishte diçka të papërshtatshme në këtë, diçka që nuk përshtatej me rendin natyror të gjërave. Dhe përfundimisht, këto pëshpërima do të arrinin në veshët e atij që vërtet kishte rëndësi. Teuta Gjoni, matriarkja e familjes.
Një grua rreth të 60-tave, elegante e ashpër, me sy që dukeshin se vlerësonin dhe gjykonin gjithçka dhe të gjithë rreth saj. Ajo e kishte toleruar interesin e papritur të djalit të saj për vajzën e punonjëses së përkohshme sepse mendonte se do të ishte diçka kalimtare. Një bamirësi e momentit, ndoshta. Por ndërsa javët kalonin dhe Genti vazhdonte t'i kushtonte kohë atij fëmije, Teuta filloi të shqetësohej. Nuk ishte çështje mirësie apo ligësie. Për Teutën ishte çështje e ruajtjes së strukturës, hierarkisë, vendit të secilit në shoqëri. Përzierja e botëve të ndryshme sillte vetëm probleme. Dhe ajo kishte plane për djalin e saj. Plane që përfshinin një fakultet të mirë jashtë vendit, një martesë të favorshme, një karrierë të respektuar. Asgjë nga këto nuk përfshinte një miqësi me një vajzë të varfër që luante piano pa arsim formal. Por për momentin, Teuta vëzhgonte në heshtje. Duke llogaritur. Duke pritur momentin e duhur për të ndërhyrë. Dhe ndërkohë, në dhomën e muzikës, Genti dhe Lira vazhdonin të krijonin simfoninë e tyre, plotësisht të pavetëdijshëm për stuhin që po formohej në horizont. Kapitulli 3. Heshtja e thyer. 2 muaj kishin kaluar që nga ai takim i parë në dhomën e muzikës dhe Vjeshta filloi të jepte shenjat e para në Tiranë. Pasditet bëheshin më të shkurtra, ajri më i freskët dhe pemët e bllokut filluan të lëshonin gjethet e tyre të arta nëpër trotuaret e pastra. Për Lirën, ata 2 muaj ishin më të lumturit që kur kishte humbur të atin. Muzika ishte kthyer në jetën e saj dhe me të, një gëzim që Anila mendonte se nuk do ta shihte më kurrë te e bija. Seancat me Gentin vazhdonin 2 herë në javë, gjithmonë pas ditëve të së mërkurës dhe të premtes. Ata kishin zhvilluar një rutinë të tyren. Lira arrinte, ngjitej me vrap shkallëve deri në dhomën e muzikës dhe Genti ishte tashmë aty duke pritur, me pianon e hapur dhe ndonjëherë me një surprizë të përgatitur. Mund të ishte një partiturë e re që ai donte që ajo ta dëgjonte, ose një çokoladë e importuar që e kishte bler posaçërisht për të. Geste të vogla që tregonin se sa e rëndësishme ishte bërë ajo miqësi për të. Genti nuk ishte vetëm një mësues, megjithse i mësonte Lirës për shkallët muzikore, akordet dhe ritmin në një mënyrë lozonjare dhe argëtuese. Ai ishte një mik, ndoshta edhe një figurë atërore zëvendësuese, megjithse asnjëri prej tyre nuk do ta pranonte kurrë me zë të larë. Bisedonin për gjithçka. Genti tregonte për leksionet e tij në fakultetin e administrimit që e ndiqte më shumë nga detyrimi se sa nga dëshira, për festat e mërzitshme ku ishte i detyruar të merrte pjesë, për presionin e vazhdueshëm për të qenë një gjoni. Lira, nga ana e saj, fliste për shkollën, për shoqet e saj, për vizatimet që i pëlqente të bënte dhe për kujtimet gjithnjë e më të qarta që kishte për të atin. Ishte Lira ajo që pati idenë të kompozonin një këngë së bashku. Një këngë të vërtetë, të bërë posaçërisht prej tyre. Gentit ju duk ideja e mrekullueshme. Për javë të tëra, punuan për këtë. Lira krijonte meloditë kryesore, të bazuara në ndjenja dhe imazhe që kishte në kokë. Genti i strukturonte, shtonte harmoni, i shndërronte fragmentet në diçka koezive. Rezultati ishte një pjesë e bukur që ata e quajtën melodia e shpresës. Bënte fjalë për rifillimin, për gjetjen e dritës pas errësirës, për miqësitë e pamundura që lindin kur më pak i presim. Anila vëzhgonte gjithë këtë me një përzierje mirënjohjeje dhe shqetësimi. Mirënjohje sepse Lira po lulëzonte, sepse vajza buzëqeshte përsëri, sepse kishte diçka për të pritur me padurim. Por edhe shqetësim, sepse gjithçka dukej shumë e mirë për të qenë e vërtetë. Njerëz si ata nuk përziheshin me njerëz si familja Gjoni. Jo në afat të gjatë. Herët avon, realiteti do të trokiste në derë. Dhe trokiti. Ishte një të premte, në fund të tetorit. Anila ishte në kuzhinë duke ndihmuar me përgatitjen e darkës kur Zana u shfaq me një shprehje serioze në fytyrë. Tha se zonja Teuta donte të fliste me të. Menjëherë. Në zyrën kryesore. Zemra e Anilës filloi të rrite fort. Në ato 2 muaj, ajo e kishte parë Teutën vetëm nga larg. Matriarkja rrallë qarkullonte në zonat ku punonin punonjësit, duke preferuar të qëndronte në katet e sipërme ose në angazhimet e saj sociale jashtë shtëpisë. Por Anila e dinte kush ishte ajo. Të gjithë e dinin. Teuta ishte zemra dhe truri i asaj familjeje, personi që vërtet merrte vendimet e rëndësishme. Anila ngjiti shkallët me këmbë që i dridheshin, duke ndjerë se diçka shumë e keqe ishte gati të ndodhte.
Zyra e Teutës ndodhej në katin e parë, një dhomë e gjerë me mobilje druri të errët, rafte plot me libra të vjetër dhe një tavolinë të madhe ku ajo punonte. Vetë Teuta ishte ulur pas tavolinës, me duart e kryqëzuara mbi një dosje dokumentesh, sytë e ftohtë dhe llogaritës të ngulitur të Anila. Ajo nuk humbi kohë me mirësjellje. Me një zë të kontrolluar por të prerë, Teuta shkoi drejt e në temë. Tha se e kishte toleruar këtë situatë për një kohë të gjatë. Se durimi i saj kishte kufi. Se ishte absolutisht e papërshtatshme që djali i saj, një i ri nga një familje e mirë me një të ardhme të shkëlqyer përpara, të kalonte kaq shumë kohë me vajzën e një punonjëseje të përkohshme. Anila u përpoq të mbrojë, tha se gjithçka ishte e pafajshme, se ishte vetëm për muzikën, se lira nuk po shkaktonte asnjë problem. Por Teuta e ndërpreu me një gest dore. Nuk ishte çështja se vajza shkaktonte probleme, shpjegoi ajo ftohtë. Ishte çështja e mbajtjes së gjërave në vendet e tyre të duhura. Ishte çështja që Genti të mos krijonte lidhje të papërshtatshme që mund të ngatëronin pritshmëritë e të gjithë të përfshirëve. Teuta atëherë e bëri të qartë se cili ishte vendimi i saj. Shërbimet e Anilës nuk do të ishin më të nevojshme. Ajo do të paguaj për javët e punuara me një bonus të vogël shtesë dhe duhej të largohej nga shtëpia menjëherë. Dhe padyshim, lira gjithashtu nuk duhej të kthehej më. Takimet në dhomën e muzikës kishin mbaruar. Anila ndjeu se iku toka nën këmbë. U përpoq të argumentonte, ju lut për një shans tjetër, tha se kishte nevojë për atë punë. Por Teuta ishte e palëkundur. Tha se tashmë e kishte marrë vendimin dhe se nuk kishte vend për negociata. Thirri një nga rojet e sigurisë për ta shoqëruar Anilën deri në dalje. Anila zbriti shkallët në gjendje shoku, me këmbë të dobëta dhe sytë që i digjnin nga lotët e përmbajtur. Mori gjërat e saj në kuzhinë ndërsa punonjësit e tjerë shikonin me keqardhje ose kuriozitet. Pastaj ju kujtua lira. Vajza ishte në dhomën e muzikës me Gentin, plotësisht e pavetdijshme për atë që sapo kishte ndodhur. U ngjit me vrap atje dhe hapi derën pa trokitur. Genti dhe Lira ishin ulur në piano, duke luajtur melodinë e shpresës, duke qeshur për diçka që Lira kishte thënë. Kur pan shprehjen në fytyrën e Anilës, muzika ndaloi papritur. Anila u përpoq të ruante qetësinë, por zëri i doli i dridhur kur tha se duhej të largoheshin. Tani. Lira pyeti pse, por Anila vetëm e kapi për dore të bien dhe filloi ta tërhiqte. Genti u ngrit i hutuar duke pyetur se çfarë po ndodhte. Anila u përpoq t'i shpjegonte mes lotësh se nuk mund të ktheheshin më, se ishte pushuar nga puna, se kjo duhej të mbaronte. Genti mbeti i ngrirë për një moment, pastaj doli me vrap nga dhoma e muzikës. Anila dëgjoi zërin e tij që jehonte nëpër korridor duke thirrur të ëmën. Por ajo nuk priti të shihte se çfarë do të ndodhte. Zbriti shkallët me Lirën, e cila tani po qante gjithashtu, pa e kuptuar mirë se çfarë kishte bërë gabim. Dolën nga dera e shërbimit dhe ecën deri te stacioni i autobusit. Lira qante me zë të ulët duke pyetur nëse mund të paktën të përshëndetej me Gentin, nëse mund të kthehej vetëm edhe një herë për të luajtur piano. Çdo pyetje ishte një thik në zemrën e Anilës. Ajo e përqafoi të bien fort dhe qau bashkë me të, duke i premtuar se gjithçka do të bëhej mirë, edhe pse e dinte se ishte gënjeshtër. Brenda vilës, Genti u përball me të ëmën. Ishte një nga përballjet më të këqija që kishin pasur ndonjëherë. Ai bërtiti, për herë të parë në jetë bërtiti me Teutën, duke i thënë se nuk kishte të drejtë ta bënte këtë. Se Lira ishte vetëm një fëmijë, se muzika ishte e rëndësishme për të, se kjo ishte mizore dhe e padrejtë. Teuta ruajti qetësinë, si gjithmonë. Tha se një ditë ai do ta kuptonte, se po e bënte këtë për të mirën e tij, se do ta falënderonte kur të ishte më i madh. Genti tha se e urrente. Tha se ajo ishte e ftohtë, e pandjeshme, se i interesonin vetëm paraqitjet dhe statusi social. Teuta as që u trondit. Tha se ai po bëhej dramatik, se kjo do të kalonte, se ai shpejt do të harronte atë vajzë dhe do të vazhdonte me jetën e tij. Genti doli duke përplasur derën e zyrës dhe u mbyll në dhomën e tij, duke refuzuar të darkonte apo të bisedonte me këdo. Gjatë ditëve në vijim, Genti u përpoq të kontaktonte Anilën. U kërkoi numrin e telefonit të saj disa punonjësve, por askush nuk e dinte ose askush nuk donte të fliste. U përpoq të pyeste Zanën, por përgjegjësia tha se nuk e kishte këtë informacion. Genti kuptoi se po ja vështirësonin qëllimisht gjërat. E ëma kishte dhënë urdhra.
Ai mendoi të punësonte një hetues privat, por gjithçka që kishte vinte nga familja. Karta e tij e kreditit ishte në emër të prindërve, makina e tij ishte dhuratë prej tyre. Nuk kishte pavarësi financiare të vërtetë. Për herë të parë në jetë, Genti u ndjej burgosur i pasurisë së tij. Ndërkohë, jeta e Anilës dhe Lirës u kthye në realitetin e ashpër. Pa punën në vil, Anilës ju desh të kthehej te punët sporadike, punë të vogla që paguheshin keq dhe nuk ofronin asnjë siguri. Lante rroba për fqinjet, pastronte shtëpi, bënte ëmbëlsira për të shitur. Çdo gjë për të paguar faturat dhe për të vënë ushqim në tryezë. Lira ndryshoi. Drita që ishte kthyer në sytë e saj gjatë atyre 2 muajve filloi të shuhej përsëri. Ajo nuk fliste për Gentin, nuk pyeste kur do të takoheshin përsëri. Ishte sikur e kishte kuptuar në mënyrën e saj fëmijërore por të thellë se kjo kishte mbaruar vërtet. Se disa dyer kur mbyllen nuk hapen më. Por muzika nuk e braktisi. Lira filloi të bënte diçka që ja theu zemrën Anilës. Pas diteve kur nuk kishte shkollë, vajza merrte copa shkumësi me ngjyra ose shkopin dhe vizatonte çejst pianoje në trotuarin para shtëpisë ku jetonin. Ulej aty, vinte gishtat mbi tastet imagjinare dhe bënte sikur luante. Mbyllte sytë dhe lëvizte duart sikur po luante melodinë e shpresës, këngën që ajo dhe Genti kishin krijuar së bashku. Fqinjet e shikonin me keqardhje. Disa fëmijë qeshnin duke e marrë këtë si diçka të çuditshme. Por Lirës nuk i bëhej vonë. Ajo ishte mënyra e saj për ta mbajtur gjallë muzikën, për ta mbajtur gjallë kujtimin e asaj që kishin qenë ato 2 muaj magjik në vilën e bllokut. Kështu e gjeti Genti. Kishin kaluar 3 javë që nga pushimi nga puna e Anilës. 3 javë frustrimi, dyersh të mbyllura, numrash telefoni që nuk ekzistonin. Genti ishte gati të hiqte dorë kur i lindi një ide. Ju kujtua se një herë, gjatë një bisede në dhomën e muzikës, Lira kishte përmendur emrin e shkollës ku studionte. Ishte një shkollë e vogël publike në jug të qytetit. Nëse shkonte atje, ndoshta do të arrinte të zbulonte se ku jetonte Lira. Pikërisht këtë bëri. Mungoi në leksionet e fakultetit, mori makinën dhe shkoi në shkollë. Bisedoi me sekretaren, shpiku një histori se ishte një mësues muzike që donte të kontaktonte familjen për të ofruar mësime falas. U desh pak kohë, pati rezistencë për çështje privatësie, por përfundimisht arriti të merrte një adresë. Kur arriti në rrugën ku jetonte Lira, kontrasti me bllokun nuk mund të ishte më i madh. Shtëpi të vogla dhe të ngjeshura, rrugë pa asfalt në disa pjesë, makina të vjetra të parkuara në trotuare. Por Genti nuk ishte aty për të gjykuar. Ishte aty për Lirën. Parkoi makinën dhe filloi të ecte nëpër rrugë, duke kërkuar numrin që kishte shënuar. Atëherë e pa. Lira ishte ulur në trotuar, pikërisht siç bënte çdo ditë. Kishte vizatuar një piano në tokë me shkumës të bardhë, tastet të ndara në mënyrë të përsosur, disa me ngjyra për të treguar se ku fillonin oktavat. Ajo ishte me shpinë nga rruga, e përqendruar, gishtat lëviznin mbi tokë sikur vërtet po luanin. Genti ndaloi aty ku ishte, duke ndjerë një emocion të madh që i ngjitej në fytyrë. Ishte një nga skenat më të trishta dhe më të bukura që kishte parë ndonjëherë. Aty ishte një vajzë që e donte muzikën aq shumë sa vizatonte piano në tokë për të vazhduar të luante, për të mbajtur gjallë një pasion që bota këmbëngulte t'ia merrte. Ai u afrua ngadalë, pa bërë zhurmë. Kur u afrua mjaftueshëm, pa se Lira po këndonte me zë të ulët. Ishte melodia e shpresës. Ajo nuk e kishte harruar. Asnjë notë. Genti u ul pranë saj në trotuar. Lirës ju deshën disa sekonda për të kuptuar se kishte dik aty. Kur ktheu fytyrën dhe pa se kush ishte, sytë e saj u zgurdulluan nga habia dhe gëzimi. Për një moment dukej se do të bërtiste nga lumturia, por pastaj shpreha ndryshoi. U bë serioze, pothuajse e trishtuar, sikur kujtoi se ai takim nuk duhej të ndodhte. Genti nuk tha asgjë në fillim. Vetëm shikoi pianon e vizatuar në tokë, gurët e vegjël që Lira kishte vendosur anash për të shënuar se ku duhej të ishin duart e saj. Ishte e zgjuar. Ishte kreative. Ishte dëshpëruese. Ai e pyeti nëse ende i kujtoheshin këngët që kishin luajtur së bashku. Lira tundi kokën, me turp. Genti tha se edhe ai i kujtonte të gjitha. Se nuk arrinte të pushonte së menduari për pasditet në dhomën e muzikës, për të qeshurat, për bisedat, për muzikën që krijonin së bashku.
Lira e pyeti me zë të vogël nëse ishte i zemëruar me të. Nëse ajo kishte bërë diçka të gabuar. Genti ndjeu se i thyej zemra. E kapi për dorë vajzën dhe i tha jo, se ajo nuk kishte bërë asgjë të gabuar. Se gabimi ishte i njerëzve të tjerë, i një bote që këmbëngulte t'i mbante gjërat të ndara kur duhej të ishin të bashkuara. Ai atëherë i bëri një premtim. E shikoi Lirën në sy dhe i premtoi se kjo nuk kishte mbaruar. Se ai do të gjente një mënyrë për t'i bërë gjërat të ktheheshin siç ishin. Se muzika e saj, talenti i saj, pasioni i saj nuk do të vdisnin aty, të vizatuara me shkumës në tokën e një trotuari. Lira pyeti si. Genti nuk kishte ende përgjigje, por e dinte se duhej të kishte. Nuk mund ta linte thjesht të ndodhte kjo. Nuk mund të lejonte që Emma, me vlerat e saj të vjetruara dhe lidhjen e saj me hierarkinë sociale, të shkatëronte diçka kaq të pastër dhe të bukur. Anila u shfaq në derën e shtëpisë disa minuta më vonë, duke u kthyer nga supermarketi me çanta të rënda. Kur pa Gentin të ulur në trotuar me Lirën, gati sa nuk i rrëzoi të gjitha. Vrapoi drejt tyre, e friksuar, duke pyetur se çfarë po ndodhte, nëse kishte ndonjë problem. Genti u ngrit dhe i kërkoi të qetësohej. Tha se donte vetëm të bisedonte, se kishte diçka të rëndësishme për të thënë. Anila hezitoi, por e la të hynte. Lira vrapoi brenda gjithashtu, pa pritur plot energji përsëri. Brenda shtëpisë së thjesht por të pastër, Genti shpjegoi se çfarë po mendonte. Tha se donte ta ndihmonte Lirën të vazhdonte të studionte muzikë. Se donte të paguante për mësime private, për një piano elektrike që ajo të mund të praktikonte në shtëpi, për gjithçka që i nevojitej. Tha se do ta bënte këtë me ose pa miratimin e familjes së tij, se do të gjente një mënyrë për të pasur burimet e tij. Anila nuk dinte çfarë të thoshte. Një pjesë e saj donte të pranonte menjëherë, sepse e dinte se sa shumë do të thoshte kjo për Lirën. Por një pjesë tjetër kishte frikë. Frikë se mos krijonte shpresa që mund të shtypeshin përsëri, frikë se mos i mbetej borxh diçka që kur nuk do të mund ta paguante, frikë se mos futej në një situatë që nuk e kuptonte plotësisht. Genti e vuri re hezitimin. Tha se e kuptonte frikën e saj, por se duhej ta bënte këtë. Jo vetëm për Lirën, por për veten e tij. Sepse ajo vajzë i kishte mësuar diçka themelore për muzikën, për pasionin, për atë që vërtet ka rëndësi në jetë. Dhe ai nuk mund t'i kthente thjesht shpinën dhe të bënte sikur asgjë nuk kishte ndodhur. Anila shikoi Lirën, e cila ishte ulur në cep të divanit me sytë që i shkëlqenin nga shpresa. Shikoi pianon e vizatuar me shkumës ende të dukshme përmes dritares. Shikoi Gentin, sinqeritetin në fytyrën e tij, vendosmërinë. Dhe tha po. Tha po sepse ndonjëherë, kur fati ofron një shans të dytë, duhet të kesh guximin ta pranosh. Edhe me frikë, edhe me pasiguri, edhe duke e ditur se rruga përpara do të ishte e vështirë. Genti buzëqeshi, Lira kërceu nga gëzimi, dhe Anila ndjeu një shpresë të kujdesshme të lulëzonte në gjoks. Ndoshta, vetëm ndoshta, kjo histori ende nuk kishte mbaruar. Ndoshta melodia po bënte vetëm një pauzë, duke u përgatitur të kthehej edhe më e fortë. Kapitulli 4. Simfonia finale. Muajt që pasuan takimin e Gentit me Lirën ishin të një transformimi të thellë për të gjithë të përfshirët. Genti nuk kishte gënjur kur tha se do të gjente një mënyrë për të ndihmuar, por realiteti u tregua shumë më i vështirë se sa i kishte imagjinuar. Nuk ishte vetëm çështje parash, ishte çështje pavarësie, e këputjes së zinxhirëve të artë që e mbanin të lidhur me familjen Gjoni. Gjëja e parë që bëri Genti ishte të përballej me të atin. Deri atëherë, kishte shmangur përfshirjen e Ilirit në diskutimet për Lirën, duke u fokusuar vetëm në betejën me Teutën. Por tani kishte nevojë për ndihmë reale, dhe i ati ishte i vetmi person në familje që ndoshta mund ta kuptonte. Iliri ishte një burr më i butë se e shoqja, më pak i shqetësuar për paraqitjet dhe më i fokusuar në bizneset e familjes. Ai dhe Genti nuk kishin qenë kurrë të afërt, por ekzistonte një respekt i ndërsjellë mes tyre. Një pasdite nëntori, Genti kërkoi të bisedonte me të atin në zyrën e tij. Iliri por i shikonte kontrata kur i biri hyri dhe e kuptoi menjëherë nga shpreha e djalit se kjo ishte serioze. Genti nuk humbi kohë. I tregoi gjithçka që nga fillimi, që nga dita e festës së ditëlindjes deri te takimi në trotuar. Foli për Lirën me një pasion që Iliri nuk e kishte parë te i biri prej vitesh, ndoshta kur nuk e kishte parë. Shpjegoi se donte ta ndihmonte vajzën, se ndjente se ishte detyra e tij, se kjo ishte bërë shumë e rëndësishme për t'u injoruar.
Iliri dëgjoi në heshtje, me gishtat e gërshetuar mbi tavolinë. Kur Genti mbaroi, pati një moment të gjatë qetësie. Pastaj, për habin e të birit, Iliri nuk shpërtheu. Nuk bërtiti, nuk e quajti këtë absurdite. Vetëm pshertiu, I lodhur, dhe tha se e kuptonte. Tha se Teuta ishte një grua e vështirë, se edhe ai ndonjëherë ndihej I mbytur nga rregullat e rrepta që ajo impononte. Por se në të njëjtën kohë, ajo e bënte këtë sepse e donte familjen, sepse donte t'i mbronte nga një botë që ajo e shihte si kërcënuese. Genti argumentoi se Lira nuk ishte një kërcënim. Se ishte vetëm një fëmijë me një talent të jashtëzakonshëm që meritonte një shans. Iliri u pajtua, por e paralajmëroi se Teuta kur nuk do ta pranonte këtë lehtë. Se nëse Genti vërtet donte ta ndihmonte Lirën, do të duhej ta bënte këtë në mënyrë të pavarur, pa përdorur emrin apo paratë e familjes drejt për drejt. Atëherë Iliri bëri një propozim. Tha se kishte një fond të vjetër investimi, diçka që ishte krijuar nga gjyshi I Gentit dhe që ishte në emër të vet Gentit që kur ai kishte mbushur 18 vjeç. Ishte një fond I konsiderueshëm, por që gjithmonë ishte administruar nga avokatët e familjes, dhe Genti kur nuk I kishte kushtuar vëmendje. Iliri tha se mund t'i lironte aksesin e drejt për drejt të atyre parave Gentit, duke e lejuar të bënte atë që mendonte se ishte më e mira. Do të ishin paratë e tij, teknikisht, kështu që Teuta nuk mund të thoshte asgjë. Por kishte një kusht. Genti do të duhej të merrte përgjegjësi reale. Nuk mund të ishte vetëm një gjest I bukur dhe impulsiv. Nëse do ta ndihmonte Lirën, do të duhej ta bënte siç duhet, me planifikim, me angazhim afatgjallë. Dhe më e rëndësishmja, do të duhej të fillonte të përgatitej për të zënë vendin e tij në bizneset e familjes. Nuk duhej ta braktiste muzikën, por duhej të tregonte se ishte një burr I rritur I aftë për të marrë vendime serioze. Genti pranoi. Për herë të parë në jetë, pranoi përgjegjësitë që gjithmonë I kishte refuzuar. Filloi të merrte pjesë në mbledhjet e kompanisë, të studionte raporte financiare, të kuptonte se si funksiononte vërtet perandoria Gjoni. Ishte e mërzitshme, ishte e lodhshme, por ishte e nevojshme. Dhe për habin e tij, zbuloi se nuk ishte plotësisht I paaftë. Kishte inteligjencë për këtë, vetëm se kur nuk I kishte interesuar mjaftueshëm për të provuar. Ndërkohë, përdori paratë e fondit për të punësuar një mësuese private pianoje për Lirën. Gjeti profesoresh Besën, një grua rreth të 50-ave që kishte qenë pianiste profesioniste dhe tani jepte mësime në shtëpi. Besa ishte kërkuese por e dashur, teknike por e ndjeshme. Kur Genti e çoi Lirën për mësimin e parë dhe I shpjegoi historinë e vajzës, Besa mbeti menjëherë e magjepsur. Tha se ishte e rrallë të gjeje talent të vërtet natyral, dhe se do të bënte më të mirën për ta gdhendur atë pa shkatëruar thelbin që e bënte të veçantë. Genti bleu gjithashtu një piano digjitale cilësore për shtëpinë e Anilës. Nuk ishte një piano me bisht, por ishte pafundësisht më e mirë se organoja e vjetër dhe e prishur që ato kishin. Kur transportuesit instaluan instrumentin në dhomën e vogël të shtëpisë, Lira qau nga gëzimi. Anila qau gjithashtu, por lotët e saj ishin më të ndërlikuar. Mirënjohje, frikë, shpresë, të gjitha të përziera në një emocion që ajo nuk dinte si ta emërtonte. Genti krijoi një fond mujor për të mbuluar shpenzimet e Anilës, duke e lejuar atë të mos pranonte punë të këqija vetëm për të mbijetuar. Nuk ishte shumë, por ishte mjaftueshëm për t'i dhënë dinjitet, për t'i dhënë zgjedhje. Anila protestoi në fillim, tha se nuk mund të pranonte lëmosh, por Genti këmbënguli se nuk ishte lëmosh. Ishte investim. Një investim në talentin e Lirës, në të ardhmen e saj dhe në muzikën që ajo do t'i sillte ende botës. Mësimet me profesoresh Besën filluan 3 herë në javë. Lira thithte gjithçka si një sfungjer. Mësonte teori muzikore, teknik, histori të muzikës. Por Besa kishte mençurinë e mjaftueshme për të mos mbytur kreativitetin natyral të vajzës. Alternonte ushtrime teknike me momente improvizimit të lirë, I mësonte pjesë klasike, por gjithashtu e inkurajonte Lirën të kompozonte meloditë e saj. Genti ende e vizitonte ndonjëherë, por tani duhej të ishte më diskret. Teuta e kishte bërë të qartë se ai mund të bënte çfarë të donte me paratë e tij, por nuk donte që kjo situatë të diskutohej hapur në shoqëri. Ishte një lloj marrëveshjeje e heshtur. Genti mund ta ndihmonte Lirën për sa kohë që mbante një distancë të caktuar, të paktën publikisht. Por Genti kishte plane të tjera. Plane që filluan të merrnin formë kur erdhi dhjetori dhe me të edhe koha e festave të fundvitit.
Familja Gjoni organizonte gjithmonë një event të madh për vitin e ri në vilë. Ishte tradit, diçka që ndodhte prej brezash. Ftonin ajkën e shoqërisë tiranase, politikan, biznesmen, artist të famshëm. Ishte një natë luksi, për t'u parë dhe për t'u dukur, për të mbajtur lidhje të rëndësishme. Dhe ky vit nuk do të ishte ndryshe. Ose të paktën, kështu mendonte Teuta. Genti kaloi javë të tëra duke planifikuar. Bisedoi me Lirën për idenë e tij dhe vajza u entuziazmua dhe u tmerrua në të njëjtën kohë. Do të ishte e rrezikshme, do të ishte e guximshme, mund të shkonte shumë keq. Por gjithashtu mund të ishte e përsosur. Gentit i duhej vetëm guximi për ta ekzekutuar. Guximi i erdhi në një bisedë me profesoresh Besën. Ai kishte vizituar Lirën gjatë një mësimi dhe kishte qëndruar duke e parë ndërsa ajo luante një nga pjesët që kishin kompozuar së bashku muaj më parë. Profesorja komentoi, pothuajse rastësisht, se Lira kishte llojin e talentit që vjen një herë në një brez. Se do të ishte një krim talia atë të shpërdorohej, të fshihej, të mbahej sekret sikur të ishte diçka e turpshme. Genti u pajtua. Dhe vendosi se ishte koha të pushonte së fshehuri. 3 ditë para vitit të ri, Genti shkoi në dhomën e SM-s. Teuta po përgatitej të dilte, duke zgjedhur bizhuteri për një darkë bamirësie. Kur pa të birin të hynte, fytyra e saj u mbyll. Ata mezi kishin biseduar muajt e fundit, duke mbajtur një marrëdhënie të ftohtë dhe të largët. Genti tha se donte të bënte një prezantim muzikor në festën e vitit të ri. Teuta u përgjigj se po, se tashmë ishte planifikuar se ai do të luante piano siç bënte gjithmonë. Por Genti tundi kokën. Tha se nuk do të ishte vetëm ai. Se donte të ftonte dikë për të luajtur bashkë. Teuta tashmë e dinte. Nga mënyra se si fliste i biri, nga vendosmëria në zërin e tij, ajo tashmë e dinte. E pyeti me zë të akullt nëse po fliste për atë vajzën. Genti konfirmoi. Tha se Lira ishte bërë një pianiste e jashtëzakonshme muajt e fundit, se kishte studiuar me një nga mësueset më të mira të Tiranës, se kishte diçka të veçantë që njerëzit duhej ta shihnin. Teuta tha jo. Tha se kjo ishte plotësisht e papërshtatshme, se të ftuarit e festës nuk ishin aty për të parë bamirësi, se kjo do të njolloste reputacionin e familjes. Genti ruajti qetësinë. Tha se nuk po kërkonte leje. Po e informonte vetëm. Se do ta bënte këtë gjithsesi, me ose pa miratimin e saj. Dhe se nëse ajo donte të shmangte një skenë të sikletshme, ishte më mirë të pranonte me hieshi. Ishte hera e parë që Genti fliste me të ëmën në atë mënyrë. I prerë, i vendosur, pa frikë. Teuta qëndroi në heshtje për një moment të gjatë, duke vlerësuar të birin me ata sy llogaritës. Pastaj tha se ai po bënte një gabim. Se kjo do të kishte pasoja. Por se nuk do ta ndalonte. Se ishte edhe festa e tij në fund të fundit. Genti doli nga dhoma duke e ditur se e kishte fituar atë betejë, por gjithashtu duke e ditur se lufta ende nuk kishte mbaruar. Nata e vitit të ri erdhi e ftohtë dhe e kthjellët. Qielli i Tiranës ishte i pastër, plot yje, diçka e rrallë për qytetin. Vila e familjes Gjoni ishte transformuar. Drita vezulluese kudo, dekor elegant në të bardhë dhe të artë, tavolina të mbushura me ushqimet dhe pijet më të mira. Të ftuarit filluan të arrinin në orën 8 të mbrëmjes, të gjithë të veshur me rrobat e tyre më të mira, të gjithë duke mbajtur atë elegancë të stërvitur karakteristike të shoqërisë së lartë. Anila dhe Lira arritën në orën 9, nga hyrja anësore siç kishte rënë dakord Genti. Anila ishte shumë nervoze, e veshur me një fustan të thjeshtë por të bukur që Genti kishte këmbëngulur t'ia paguante. Lira ishte me një fustan bojqielli të çelët, flokët të lidhur me një fjongo sateni, sytë që i shkëlqenin nga ankthi dhe entuziazmi. Genti i priti personalisht dhe i çoi në një dhomë në fund ku mund të prisnin deri në momentin e duhur. I tha Lirës të qëndronte e qetë, të besonte te vetja, të luante nga zemra siç bënte gjithmonë. Lira tundi kokën, por Anila pas se duart e së bijës i dridheshin. Në orën 11, Genti u ngjit në skenën e vogël që kishin montuar në sallonin kryesor. I njëjti sallon ku Lira kishte luajtur për herë të parë muaj më parë, kur gjithçka kishte filluar. Të ftuarit u kthyen për të kushtuar vëmendje, duke pritur performancën vjetore të djalit të familjes Gjoni. Teuta ishte ulur në rreshtin e parë pranë Ilirit, me një shprehje neutrale në fytyrë që nuk zbulonte asgjë. Genti mori mikrofonin dhe i falenderoi të gjithë që ishin aty.
tha se ajo natë ishte e veçantë, se kishte diçka ndryshe të përgatitur. Se muajt e fundit kishte mësuar diçka të rëndësishme për muzikën, për pasionin, për atë që vërtet ka rëndësi. Dhe se do të donte ta ndante atë me të gjithë. Pastaj ftoi Lirën në skenë. Pati një pëshpërim kolektive kur vajza u shfaq. Shumë ende e kujtonin atë nga festa e ditëlindjes, vajzën e varfër që kishte guxuar të luante piano. Por tani ajo ishte ndryshe. Më e rritur, më e sigurt, e veshur siç duhet. Dhe kishte diçka në sytë e saj që tërhiqte vëmendjen, diçka që premtonte magji. Lira u ul në piano pranë Gentit. Ai e shikoi dhe i buzëqeshi, duke u përpjekur t'i transmetonte qetësi. Pastaj filluan të luanin. Ishte melodia e shpresës, kënga që kishin krijuar së bashku, por tani e transformuar. Lira kishte punuar mbi të me profesoresh Besën, i kishte shtuar kompleksitet, i kishte rafinuar kalimet. Por thelbi mbetej. Emocioni i pastër, e vërteta e zhveshur, zemra e ekspozuar në çdo nodh. Salloni heshti plotësisht. Nuk ishte vetëm teknikisht mbresëlënëse, megjithse ishte. Nuk ishte vetëm e bukur, megjithse ishte. Ishte prekse në një mënyrë që e tejkalonte muzikën. Bënte fjalë për tejkalimin, për misin, për thyrjen e barierave dhe gjetjen e lidhjes njerëzore aty ku shoqëria thoshte se nuk duhej të ekzistonte. Kur muzika mbaroi, heshtja vazhdoi për disa sekonda. Pastaj dikush filloi të duartrokiste. Pastaj një tjetër. Dhe një tjetër. Së shpejti i gjithë salloni ishte në këmbë, duke duartrokitur me entuziazëm të sinqertë. Disa njerëz kishin edhe lot në sy. Genti shikoi Lirën, e cila kishte një buzëqeshje të madhe në fytyrë. Shikoi Anilën, e cila ishte në fund të sallonit duke qarë hapur azi. Dhe pastaj shikoi Teutën. E ama ishte ulur, nuk po duartrokiste, por as nuk kishte shprehjen e ashpër të mosmiratimit që ai priste. Kishte diçka ndryshe aty. Një butësi që ai nuk e kishte parë prej vitesh, ndoshta kur nuk e kishte parë. Teuta po shikonte Lirën me një shprehje që ishte pothuajse admirim, respekt. Pas prezantimit, disa të ftuar ju afruan Gentit dhe Lirës. Donin të dinin më shumë për vajzën, për historinë e saj, se ku kishte mësuar të luante ashtu. Genti tregoi me krenari për talentin natyral të Lirës, për mësuesin e saj jo formal që kishte qenë ati, për mësimet që ajo po merrte tani. E prezantoi atë jo si një bamirësi, por si një artiste, një pianiste të vërtet me një të ardhme të shkëlqyer. Një nga të ftuarit ishte një producent i njohur muzikor, dikush që punonte me talente të reja. Ai i dha kartë vizitën e tij Anilës, tha se do të donte të bisedonte për mundësitë për Lirën, për regjistrime, për prezantime. Anila mezi mund ta besonte. Mori kartë vizitën me duar që i dridheshin, duke falendëruar vazhdimisht. Erdhi mesnata dhe të gjithë dolën në kopsht për të parë fishek zjarret. E gjithë Tirana shpërtheu në dritë dhe ngjyra, duke festuar vitin e ri. Genti qëndroi pranë Lirës, e cila shikonte qiellin me admirim fëmijëror. Ai u përkul dhe i tha se ishte krenar për të, se ajo kishte qenë e mahnitshme. Lira e përqafoi fort, duke e falendëruar për gjithçka, që nuk hoqi dorë, që besoi tek ajo. Anila ishte pak më larg, duke vëzhguar skenën. Mendonte se si gjithçka kishte ndryshuar. Një vit më parë ishte e dëshpëruar vetëm, pa ditur se si do të mbijetonte. Dhe tani, për shkak të një feste, një pianoje, një takimi të pamundur, gjithçka ishte ndryshe. Nuk ishte e përsosur, problemet nuk ishin zhdukur magjishëm. Por kishte shpresë. Dhe shpresa ishte gjithçka që i duhej. Pas mesnate, kur shumica e të ftuarve ishin larguar, Teuta kërkoi Gentin. Ai po ndihmonte të organizonte gjërat, ende i shoqëruar nga Lira dhe Anila. Kur pa të ëmën të afrohej, Genti u tensionua, duke u përgatitur për një diskutim. Por Teuta nuk erdhi për t'u grindur. Ndaloi para Lirës dhe e vëzhgoi për një moment të gjatë. Pastaj bëri diçka që askush nuk e priste. Ajo u përkul lehtë, duke u ulur në lartësinë e vajzës, dhe i tha se prezantimi kishte qenë i bukur. Se Lira kishte një dhunti të vërtetë. Dhe se ndoshta, vetëm ndoshta, ajo e kishte gjykuar gabim situatën. Nuk ishte një kërkesë falje e plotë. Teuta nuk ishte lloji i gruas që kërkonte falje lehtë. Por ishte maksimumi që ajo mund të bënte, dhe të gjithë e kuptuan se çfarë donte të thoshte kjo. Ishte një pranim, një hap i parë drejt pajtimit. Genti përqafoi të ëmën për herë të parë në muaj.
Teuta qëndroi e ngurt në fillim, pastaj u relaksua, duke e lejuar veten në atë moment dobësie. Muajt në vijim ishin të konsolidimit. Lira vazhdoi mësimet e saj, gjithnjë e më të avancuara. Producenti muzikor që kishte takuar në fest e ftoi të regjistronte disa këngë, një projekt eksperimental me talente të reja. Anila gjeti një punë të qëndrueshme në një shkollë, duke punuar në sekretari, me orare fikse dhe pagë të denjë. Jeta ende kishte sfidat e saj, por ishin sfida të menaxhueshme tani. Genti mori një rol më aktiv në bizneset e familjes, duke u treguar kompetent dhe i përkushtuar. Por kur nuk e braktisi muzikën. Vazhdonte të luante, vazhdonte të vizitonte lirën, vazhdonte të ishte ajo ur mes dy botëve që mësoi të mos kishte turp ta banonte. Dhe Lira lulëzoi. U rrit jo vetëm si pianiste, por si person. Dhimbja e humbjes së teatrit nuk u zhduk kur plotësisht, por mësoi ta transformonte atë në muzikë, në art, në diçka të bukur. Çdo notë që luante ishte një homazh për Arbenin, një mënyrë për ta mbajtur atë gjallë përmes gjuhës së vetme që ai vërtet e zotëronte. Vite më vonë, kur Lira ishte tashmë adoleshente dhe filloi të njihej në mjedisin muzikor, një gazetar e pyeti se cili kishte qenë momenti më i rëndësishëm i karrierës së saj. Ajo nuk hezitoi. Tha se ishte ajo hera e parë, kur ishte vetëm 5 vjeçe, kur u ngjit në një piano në një fest ku nuk i përkiste dhe vendosi të luante gjithsesi. Sepse aty mësoi mësimin më të rëndësishëm nga të gjithë, se muzika nuk njeh kufi, nuk respekton klasa shoqërore, nuk i interesojnë rregullat e mirësjelljes. Muzika ka të bëjë me të vërtetën, me guximin, me lejimin e vetes për të ndjerë. Dhe se miqësitë më të rëndësishme, ato që vërtet na ndryshojnë jetën, janë ato që lindin aty ku më pak i presim. Mes tasteve të fildishta dhe notave muzikore, mes botëve të ndryshme të bashkuara nga një gjuhë që të gjithë e kuptojnë, edhe pse nuk flasin asnjë fjalë. Pianoja nuk ishte më vetëm një instrument. Ishte bërë simbol i gjithë kësaj. I guximit, i shpresës, i dashurisë që të i kalon barrierat. Dhe në qendër të gjithçkaje, një vajzë që luante jo vetëm nota, por zemra.